Feja të kufizan. Nuk le me menu feja. Se nëse Allahu të ndërën alkoholin ty, haram të bën, zban me pi, të ka kufizu. Mirë, kur ti ja lën vetës alkoholin, me cilën fort brendshme e ke leju, racionale apo apsharake, me cilën? Po të vesëni. Racionale? Jas, ma të lutëna. S'punë shumë. A do më thonë e psharake. A, do më thonë, Islami në ka me kufizu mendjen, ka me kufizu epshin. E ti e ki përrem epshin, po epshit i ka thonë ti mena pëtën. Shë ku problemit, Allah? Shë do, hinë pak më mrena, bonë më i sinqert, edhe kalëzo ku për dhemë. Ama për që Islami ka kufizu mendjen, kjo është shpifje. Nga se mëna sa të mujsh në krim të një Allah Gjellore, mëna që ka kryu Allah këtë, zbulev, kusë nalë të apëtën. Mirë po, mos e përzin menën me epsh, e mi thonë kjo e menë, apëtën. Sa është menë kjo? Nuk është menë kjo. Kjo është epsh, kërkujt. Bo, qëka qëtë? Andë Allah qëka thot? Dhalike me bleguhum min e lejlë. Allah akbar. Kaq kanë dhije, s'ka ma shumë. Qëka që to përfundon e tëra, apëtën. Ku përfundon e tëra, ku ke funi? Ku ke funi? Manal të tha Allah Gjellola. Molim jut illa l'hajatët dunja. Krejt qka din, krejt qka kuptan, krejt është e ndëridh me këtë botë. Po ka du qka për të kësaj botë, mërë Allah? Ka halo ma shumë, ja, qika qëta. Mirë Allah tër, nëse Allahu të bare kur tala, njeriut i thot për të dunjas ka heret, ka gjennet, ka gjërësi, ka kështu. Ti du e lem që tu në mahal tema, pëtë. Kush këne ka kufizu o vlabën? A i po të me qliru, ti po të me u burgos. Edhe në burgun e epshit, po të me u burgos, e këti burgimi po i thush liri, e asaj liri israele po ish burgim.